Këtë shkrim po e mbyll përpara se kolegji zgjedhor ta thotë të vetën. Dhe po e nis duke qenë I bindur se kolegji zgjedhor në fund fare do të vendos ashtu si çdo kryeministri. Edi, nuk është fort gazetareske kjo ngasje për të vënë bast lidhur me ngjarje të pritshme, por në këmbim po ju them se sikur kolegji të ma përgjeshtronte këtë hamendje, unë do të kapesha më pas dhe me duar në daçi me gjithë ata që do të vijojnë të mshojnë spekulimit se institucionet janë të kontrolluara nga Berisha. Mirpo, derisa të vijë momenti fantastik I përgjeshtrimit, po vijoj të eci me logjikën se kryeministri po e çon vendin për erë të nët, në fakt po e mban në një kul-de-sac të rrezikshëm. Lind pyetja, po pse nuk shqetësohet kryeministri nga ky kul-de-sac I cili sido që ti vish rrotull penalizon në radhë të parë qeverisjen? Kush drejtin e di? Ndoshta ka shqetësime të tjera më të mëdha se sa qeverisja, ose ndoshta mendon se nuk ka asnjë presion ndërkombëtar që të mund ta dëmtojë apo ta largojë nga pushteti, ose ndoshta është kontrolli I plot që ka mbi faktorët e rëndësishëm të jetës ekonomike, mediatike, intelektuale, politike, institucionale që e bën të ndihet kararmadh në ushtrimin e pushtetit e të mos pyes për askë. Ose ndoshta mendon se ndërkombëtarve mund të nxjerrë përpara gogorin e luftës civile, të cilën ai mund ta provokojë në çdo moment, duke organizuar tubime në favor të paqes. Ndoshta nuk di ç'të them. Ecja në binar të arsyes nuk do të çon në përfundime të tjera. Si bëhet punës në këto rrethana? Edhe në përgjigje të kësaj pyetjeje, nuk është se mund të thuhet ndonjë gjë e madhe. Në pamjet të parë, dy janë opsionet bazë, të cilat të çon ndaçi një analizë e shtruar e racionale, ndaçi një gatishmëri për t'i prerë drurët shkurt. 1. Ta lëm Berishën të bëjë çdo gjatë mandatit të qeverisës dhe më pas ta rinovojë këtë mandat sa herë të ketë qef nëpërmjet trukimit të rezultatit elektoral. 2. Ti shpallim luftë aty. Kuptohet, njëra rrugë është më e rrezikshme se tjetra. Prandaj duhet kërkuar me hir, a me pa hir, ndonjë rrugë tjetër. Në një rrugë e tillë sipas meje ekziston. Cila është? Është forcimi I opozitës. Dhe me këtë gjë kam në mendje në radh të parë krijimin e një fryme opozitare deri në atë farfeje sa të jetë nder e mod të jesh në opozitë. Sot jemi në situatën më surreale, më të çmendur, ku nder e mod është të jesh me pushtetin. Dhe në emër të real politikës, jemi prapë te rruga që duhet ndjekur. Duhet synuar ndërgjegjësimi I faktorit ndërkombëtar mbi faktin se në Shqipëri është krijuar më në fund kjo frymë. Faktori ndërkombëtar ka zënë të mbaje për arsye të vetat një qendrim kritik ndaj klikës që sundon në Tiranë, por nga ana tjetër, ata kanë pasur e kanë një thesë me vërtetje lidhur me opozitën shqiptare. Ka qenë absolutisht I qortueshëm ledhatimi që ata I kanë bërë Berishës gjatë viteve të fundit, por nuk është ashtua lidhur me vërtetjet që kanë pasur për opozitën, të cilat konvergojnë në një pikë. Opozita është inkompetente dhe nuk ngjall besim. Është bashkë kështu dhe nuk e luan as topi. Zërat lokal kritik ndaj Edi Ramës kanë synuar denoncimin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, por kanë harxuar fare pak fjalë në adresë të liderit të opozitës. Si kryetar bashkie, Edi Ramës do të njihen sa merita. Për hir të së vërtetës, ka bërë edhe dëme në qytet, por kam përshtypjen që historia, një ndër gjërat më të pasakta e më të padrejta të kësaj bote, ta marrë me të mirë, do të regjistrojë do ca arritje. Ndërsa si lideri I opozitës nacionale, ai ka qenë një dizaster. Ka hyrë tani më kjo fjalë uaj në jargonin e rrugës, e nuk di pse ma ka qefi në këtë moment ta përdor këtë jargon. Dhe kur them këtë, nuk është se bazohet në ndonjë fiasko e natyrës elektorale. Partia që I drejton është në fakt partia numër 1 e vendit dhe opozita e komanduar nga ai nuk ka marr pak vota në rrethanat ku ka pasur kundër një establishment të tërë sundues. Jo, e them këtë dhe kam parasysh faktin që ai ka bërë pothuaj çdo gjë gabim në funksionin e kryetarit të opozitës, që ai ka humbur pothuaj të gjitha betejat që ka bërë, që ai nuk ka mundur të sjellë ide të reja në politikën shqiptare dhe nuk mund të ketë gjë më të kollajt se sa të sillësh një ide të re në politikën shqiptare dhe që nuk ka mundur të krijojë një frymë opozitare. Fryma opozitare në Shqipëri krijohet edhe pa pasur ide, krijohet me energji, entuziazëm, karizëm, stil, klas, moral, autoritet, ekipe drejtuese e gjëra të kësaj natyre. A mund të bëhet ai më në fund një lider frymëzues? A mund të ngrejë ai një fortunë të madhe opozitare? A mund të ndërtojë ai një program reformash që lipsen në këtë vend? A mund të bëjë tokë ai të gjitha energjitë opozitare të kombit? A mund të mbledh ai një grup të madh njerëzish që kanë mend, nder e moral, ndikim e autoritet në këtë vend dhe bashkë me ta të ngrejë Shqipërinë në këmbë? Ka shumë njerëz që mendojnë se po, por personalisht kam frikë se jo. Madje un kam një frikë më të madhe se sa kaq. Ai asçi mendon se duhet të tilla gjëra për të qenë frymëzues. Veprimtaria e tij politike e dy viteve të fundit, e sidomos zgjedhjet e muajit të shkuar, kanë dëshmuar sikur më parë limitet, cenet, veset e papërsosmëritë e tij. Improvizoi një fushat kuturu. Ai se përballë tij edhe një gërdall e Marrok si Berisha, po u sillë shqiptarëve si një gjë e ngjërushme. Për sa I takon krahasimit me Luzim Bashën,
asgjë mund të flitet. Lulzim Basha, një nulitet shëtitës, u bë stari absolut i kësaj fushate. Dhe gjitha kjo, nga që përballë tij ishte një gjë e demotivuar, e mërzitshme, pa nerv, fillikat, pa dell kreativ si Edi Rama. E nuk ka se si të ndodhë ndryshe kur Robi kandidon për herë të katërt. Pse e bëri këtë? Sepse nuk kishte një kandidat tjetër më të mirë, thoshim. Më vini zorët e goja kur i dëgjoja ta thoshi këtë gjepur idolatrike. Si u a bën goja këtyre njerëzve të thonë se ne kemi vetëm liderin e nuk kemi asnjë tjetër që të barabitet me të? A nuk është më kollaj të vinë në mendit ideja tjetër? Domethënë që ky është lideri ynë i gabuar? Me siguri, më e kollajt është. Por ecë gjeje pse njerëzit shkojnë e mendojnë gjën që mezi arrin tek antenat e trurit. Pastaj, kur një pohim i tillë bëhet nga vet lideri, kemi të bëjmë një vetpëlqim të pahonepshëm dhe të frikshëm. Por përsëris, nuk më shqetëson fakti që Rama ka humbur zgjedhjet. Për ballë Berishës, që s'i gjë pa bër, mund të humb kushdo. Më shqetëson më shumë fakti që Edi Rama ka më shumë tafma për pushtet e më pak ide. Më shqetëson fakti që ai jepet më shumë pas hileve, marifeteve, çikërimave të ditës që japin mundësi të ruajë të marrë pushtet e më pak pas politikës dhe politikave që ai nuk ka dëshmuar se ka ndonjë gjë kundër sistemit e rendit të gjërave, por thjesht do ta kontrolloj e komandoj këtë sistem e këtë rend që ai nuk ka dëshmuar se ka inteligjencë për të kuptuar se mbështetja që i është dhënë këto kohë nuk ka lidhje thjesht me të, dhe se kjo mbështetje do t'i jepej pak a shumë çdo lideri tjetër opozitar. E dini, një shkrim të fokusuar te hallet e opozitës e kisha menduar për ta bërë pak më tutje, pasi kolegji i famshëm të bënte të veten e pasi gjakët të qetësoheshin. Por më cyti një letër e hapur që Edi Rama na u dërgonte të gjithëve, apo askujt. Nuk është se e lexova, i hodha një sy kalimthi. Nuk mund ta lexoja. Ajo ishte vepër e njeriu që s'di më se ç'të bëj. Me siguri ka harxuar një 10 orë të mira për të hartuar atë letër të gjatë. Po pse valli ka parë të udhës të bëjë një gjë kaq të ngjeshme? Është trill artistik i njeriu të penës? Është ngasja e krijimit që ka kapur? Ai di të shkruaj. Ndoshta, mirë po ishte gjëja më pak politike që mund të jetë bërë këto 20 vitet e fundit. Dhe ndodhi ajo që prisja. Askush nuk i kushtoi vëmendje. E kuptoni? Lideri i opozitës bën një letër të hapur publike dhe askush nuk merret me të. Kjo është e rëndë. Çdo të bëhet me opozitën, nga Mustafa Nano.